Ndihë, gjithë vetë, ju spjegoj edhe në videon e tjetër, edhe që përqishin edhe pyjtës, thot se a mund të kryo është të më një video sa përket si të morin parot nga YouTube. Spori të më do të kesh pa tjetër YouTube account, pas që kesh YouTube account, do të pa tjetër të kesh edhe AdSense account, janë dy mënyra që do t'je. Të më AdSense është kjo, është një llogari në veti që duhet tjetë e ndorë nga YouTube. Pas kësoj, dhe më thonë, bënë lidhjen me AdSense, bënë lidhjen YouTube me AdSense, që gjitha klikimet që vinë në YouTube, atëherë shkojnë drejt për drejt AdSense. Pasi që këtë keni, atëherë do të kyqesh në AdSense, ju në YouTube, se YouTube vetëm bon, dhe më thonë, mund të ngarkosh video, statistiken e mbon në YouTube, e gjërat tila, dhe mos e përket video shikueshmërisë, subscribe, gjitha ato që keni, por AdSense është ajo, dhe më thonë, që pagun drejt për drejt quf me qeqe dhe më thonë ku në destinacionin apo në adresën ku ju jetoni, po ashtu edhe në drejt për drejt në gjiro logari. Prandaj, unë e shkoj drejt për drejt, të spori do të kyqeni në AdSense account që ju posedoni. Okej, okay? Kështu që në do të kyqen tani për momentin. E shkruj gjithmonë AdSense 3, sepse nuk dëshiroj që ti shkruj këtu email dhe password prap, por drejt për drejt më dërgon në kyqe, pasi që veç unë jam kyqe në llogari, atëherë më dërgon drejt për drejt në AdSense dashboard. Klikojmë. Tani ky është AdSense dashboard. Do të thonë nëse lidhja është me sukses, atëherë është duhet të shkohet tek payments. Klikojmë. Unë këtë llogari e kam të kyqur, po do t'ju shpjegoj se si. Dhe me thonë, ja, si drepe drejt në gjyre logari, është e kyqën këtu, por ju vijë opcionit dhe me thonë të zgjidhë një mënyrë në pagesës. Unë do e shkruj manage payment, edhe ju shfoqin të këtë mënyrë, add payment method, dhe me thonë metoden e pagesës shtone këtu, nëse shkruni që atëre, varsish për shteti ku ju gjindini, dhe me thonë si që shini edhe shfoqin këtu, thot emri i bankës, edhe shtone emri në bankës, kodi i shkurt edhe edhe account number apo numri i llogarisë të bankës që ju posedoni. Edhe mundi me zgjidhë të mos set primary payment method, që do thotë që ta zgjidhni si metodë primore, do të thonë këtë account që ne shtojmë. Edhe në fund fore do mos save. Në momentin që e bëni ju save, Google depoziton një shumë të vogël, pasi që ju që të arrini dikun në 10 pound sterlinga angleze, apo dhe në euro, më duket që edhe euro është ato 10 euro apo diçka e tillë, atëherë Google depoziton një shumë të vogël, edhe ju shfoqet me ngjyrë të kuqe ko larg, dhe më thonë taskbar, edhe një link ku thot verifikoje llogarinë e bankës. Kur klikon e link, ju dërgon drejt drejt tek foqja brenda AdSense, ku ju do të shkroni atë shumë që Google ka depozituar për shembull në gjiro llogari. Nëse është shuma depozituar me ta zëm 1.30, ju shkruani 1.30 dhe në fund fore keni butonin submit edhe llogaria konfirmohet, ku do të thonë është e gatshme të bëhet pagesa. Ose nëse është 0.35 depozituar nga Google drejt për drejt në gjiro llogarinë tuaj, atëherë duhet të shkruhet pa tjetër 0.35, po jo vetëm 35, sepse nuk mund konfirmuohet asisoj. Dhe në fund fore, në momentin që shtyp në submit, llogarinë ju e keni konfirmu, edhe ajo është e gatshme për pagesë, nëse dhe më thonë e keni këtë zgjidhje. Tani varsisht si stash edhe për shtetet, shumë nga shtetet anën bon botës, e kanë mundësin të ashtuin metodën e pagesës për me gjerë llogarisë, ndoshta juve në shtetin në juve i shfoqit diçka me ndryshe, po çfarë do që është, ju mund të shkruani, nëse se kuptoni domthonjë gjuhën angleze, atëherë mund ta përktheni edhe në Google Translate. Just shkoni domthonjë në Google Translate. Edhe vetëm përktheni ato. Në momentin që ju kuptoni se çfarë kërkon, atëherë shkruani edhe ose shkruani donat mbas kërkesës, domethënë prej atij formulari. Edhe në fund fore, siç e thash, domo vetëm save. Në momentin që shtypi save, atëherë më paraqitet me
pasi që shkon shumë, dhe mos i që thashe dhe tero, atër paracit një link të lartë me ngjyrë, është shkrimi me ngjyrë të kuqe, ku thot që llogaria duhet të konfirmohet, diçka e tillë, dhe pastaj është edhe linku, kliko këtu, thot të konfirmosh llogarinë. Momentin që thash, pra do të thonë që klikon, dërgon drejt për drejt tek në foqja tjetër. Brenda AdSense, ku edhe ke mundësin, ato shkruun e ki një 4 orë të vogël, ose e shëqej të mund të gjeni me që ty së megoj se si shfoqet. Shfoqet në këtë mënyrë, si që paracitet kështu, si që shenit dhe me thonë me njërët kuqe në AdSense, edhe pasta klikohet linkë dhe dërgën drejt për drejt të foqja ku ju duhet të ashtoni pa tjetër edhe shumën e depozitimit që është bërë nga Google. Shumë e depozitimit nga Google mund të ashtëqoni në dy mënyre. Tani e mënyra është edhe online, dhe më thonë, edhe kjo mënyrë ka qenë edhe më parë, dhe më vite më parë, në vende, disa vende, dhe më në Evropionë, ndërsa në vende tjera ka fillu edhe atje, shfoqet, kështu që mund të ashtëqoni pagesën online, ose mund të shkoni drejt për drejt në destinacion të bankës ku ju posedoni, edhe atje do më merë një, apo mund të aprintoni një statistik e tyrave dhe dolara në atë gjere logari, ku edhe shihni do më hon Google, edhe ko shkru në Google, edhe vastësh prej shtetit, se përshamë këtu Island, apo Irland, shkru edhe figurën do më hon e kuptoni që është nga ta, Prandaj në ujitë vetëm e shumë që shtuat. Kaq sa, dhe më thonë, nuk është diçka shumë e vështirë që zgjedhet, në kësi mënyrë dhe më shfoqet. Por nuk ju lejon të marrë një pagesën para se të verifikoni, duhet pa tjetër verifiku. So zgjo kjo procedura prej momenti që ka rrinë, dhe më thonë që Google ju depoziton këtë, apo arrinin shumë prej 10 erove, nuk zgjohet shumë, mendoj të kone ka zgjohet maksimum një javë, por varsish prej vendë, mund të zgjohet ndoshta me pak, ndoshta pak me tepër. Po kjo është e procedurës, se si shtoni një pagesë në gjirëllogarinë tuaj që keni me Google AdSense. Ka që mendoj për këtë vetë, falemderit shumë edhe ndëgjohemi në vetë tjera.